Një sasi e konsiderueshme prej 15 kg lëndë dyshuar heroin është sekuestruar në pikën kufitare të Kakavijës, pas kontrollit të ushtruar në vijën e dytë nga një automjeti tip kamion. Operacioni policor i koduar koordinimi për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike ishte rezultati bashkëpunimit mes policisë kufitare të Kakavijës, pronë teksit, sektorit të narkotikve të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër dhe shërbimeve doganore. Policia ka bërë të ditur se pas skanimit dhe kontrollit në vijën e dytë u bë e mundur gjetja e lëndës narkotike, që ishte fshehur në kroskotin e kamionit. Shoferi arrestuar është Shpëtim Pjeshka, banues në Elbasan dhe akuzohet për veprën penale trafikimi narkotikve. Gjatë kontrollit të detajuar nga shërbimet e policisë kufitare dhe ato të sektorit për hetimin e narkotikve në Gjirokastër, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 30 pako të mbushura me lëndë narkotike, e dyshuar si heroin, me peshë totale 15 kg. Nga specialistët për hetimin e narkotikve në Gjirokastër, në bashkëpunim me prokurorinë, po vijon puna për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale, thuhet në njoftimin e policisë. Ky është një tjetër rast kur sekuestrohet një sasi e konsiderueshme lëndësh narkotike të forta. Vetëm në portin e Durrësit janë sekuestruar gjatë muajit prill në një rast 143 kg kokainë në një kontener bananësh që vinte nga Ekuadori, e ku vu në pranë nga dy administratorët e kompanisë, Lajdi Xibragu dhe Rion Peti. Në rastin e dytë është sekuestruar 49 kg kokainë, po në një kontener bananësh që vinte nga Ekuadori, për kompaninë e babait Arber Çekaj, i arrestuar vite më parë, po për trafik ndërkombëtar narkotikësh.